Patjetër që jemi këtyre në këtë tavolinë dhe un patjetër që do t'i prezantoj edhe mysafirët e mi. Të njën terapite ndryshme në trajtim. Profesor Esheri tha, në fillim diagnostifikohen, janë dy forma, do të benigne dhe malinje. Ne do të miremi këto vetëm me formën malinje, për shkak se është në interes të emisionit. Do të të o shumë rëndësi pacienti këto me ditë, për shkak këtë statusi ti psiqik. Mund të ndohë të vije vetëm në përcjellje. Do të pacientit të vije vetëm në përcjellje. Në mështë ketë nevoj për terapi.